Fitoria Donald Trump shënon kthimin më dramatik në historinë e politikës amerikane. 4 vjet pasi lan shtëpinë e bardhë, Trump do të kthehet pasi milion amerikan votuan që t'i jepnin atij një shans të dytë. Por cilat ishin arsyet që votuesit ia dhan këtë mundësi? Fushata elektorale ishte e denjë për librat e historisë. Ai mbijetoi dy atentateve dhe kundërshtari i tij original, presidenti Joe Biden, u tërhoq nga gara vetëm pak muaj para ditës së zgjedhjeve. Të martën e 5 nëntorit, qytetarët amerikanë në shtetet e konsideruara fush betej votuan në masë për të, duke cituar ekonominë dhe emigracionin si shqetësimet kryesore. Triumfi i Trump vjen edhe pavarësisht të rënies spektakolare të statusit të tij. Ai refuzoi të pranonte rezultatet e zgjedhjeve të 2020-s, kur humbi përballë Biden dhe pavarësisht rolit të tij në përpjekjen për të përmbysur rezultatin atij procesi elektoral. Ai përballet me akuza për nxitje të sulmit të dhunshëm ndaj Capitol Hill më 6 janar të 2021-shit, por do të hynte në histori si presidenti i parë i dënuar për një krim, atë të falsifikimit të të dhënave të bizneseve të tij. Në anën tjetër, nuk është e vështirë të kuptosh pse Trump është një figurë përçarëse. Gjatë fushatës, ai përdori një retorik të zjarrt duke bërë shaka të hidhura dhe duke kërcënuar me akmarrje rivalët e tij politik. Por sërish, votuesit u përqëndruan tek pyetje që ai u bëri në çdo miting. A jeni më mirë tani nga sa ishit pak vite më parë? Në këto kushte, kur shumë njerëz e konsideronin ekonominë si çështjen kyçe dhe mendonin se ajo ishte më mirë kur Trump ishte në pushtet, nuk ngurruan t'ia japnin votën atij. Edhe pse shumica e shkaqeve të inflacionit vinte nga jashtë si pandemia e COVID-19 dhe luftrat, ata fajsuan administratën në ikje për përkeqësimin e saj. Votuesit kanë qenë gjithashtu të shqetësuar nga imigracioni ilegal që kishte arritur në nivele rekord gjatë qeverisjes së Biden. Ata zakonisht nuk i shprehin prirjet e tyre raciste dhe nuk mendojnë se emigrantët po han kafshët e tyre sikurse u thoshte Trump mbështetësve, por donin një kontroll më të fortë të kufirit. Amerika e para ishte një tjetër slogan i Trump që duket se preku të gjithë votuesit në të gjithë vendin, si nga elektorati i majtë dhe nga i djathtë. Dëgjoheshin ankesa për miliarda dollarë që po shpenzoheshin në mbështetje të Ukrainës, në një kohë kur sipas tyre mund të shpenzoheshin më mirë në shtëpi. Në fund, ata nuk mund të votonin për Harris, e cila shërbeu si zëvendës presidente e Biden për 4 vjet, pasi mendonin se ajo do të ishte e njëjta gjë në një kohë kur kërkonin ndryshim.